94 persona në Shqipëri lëvizin me makina të blinduara, të paktën ata që i kanë regjistruar në emrat e tyre dhe jo të shoqërive të sigurisë fizike. Këtë të fundit, ashtu si institucionet shtetërore, kanë autorizim për të qarkulluar me rreth 600 mjete të blinduara në pronicitë të tyre, ku përfshihen furgonat për transport parash dhe njerëzish, apo veturat që mund të merren me qira. Tirana dhe Durrësi janë qytetet ku lëvizin më shumë individët me mjete kundra plumbave, 21 në secilin prej këtyre qyteteve vendin e tretë e zë shkodra, e pasuar nga fjeri, vlora dhe lejëja. Të gjitha janë qytete ku kote fundit ka pasur atentate, apo në gjarit të tjera kriminale. Nga rrështë 700 mjetit të blinduara në total në Shqipëri, kërësën ato të markës Fiat, 220 të tila. Më pas vina Audit, ato të markës Benz, BMW dhe Land Rover. Gjëtë Kosovë për vitë saj, o folës se ku disa makina të blinduara në prunësit e individve, që si pas kse strukture nuk justifikonin pasurinë.